ekstremit të djathtë. Prandaj edhe një përshtypje kam se jo të gjithë deputet po e ndjejnë veten të barabartë përgjithës. Ka fitu Kurti, aq sa ai ja zgjedh. Kupton? Populli ty të ka zgjedhur me konstituu parlamentin. Po ai është përgjithë se është i pari që ka fituar, Jo, ati bje përgjithësia. Ai tha por deputet. Kujna i thash deputet? Kush i tha deputet? Unë thash deputet. Janë edhe janë 100 tjetër. Kurti. Do thotë përgjithësia është e njëjtë. Është përgjithësia e njëjtë. Jo, nuk është. Vetëm të sqaroj. Në këtë rast, Ilir e ka përgjithësinë është i pari që fiton. Duhet në qenë vishkore. Përgjithësinë ka zoti Kurti edhe VV-ja me 48 deputet, ne i bjen përgjithësia. Të më thonë në mënyrë ligjore, automatikisht me kriju kuvend. Po ai më rëdot me... As po për përpjekje këtë? Vendimi gjyqësor, kushtetues ligjor, po kërkohet me undru kandidati. Po i përmend Gjerman, ai tha zoti Rëdë ndroj lojtarë, se loj, nuk mundesh me loj tjetin lojtarë. Ndroje! Pajtu me teket e opozitës, a? Do të me qenë korekt, është përgjithëse vish për një gjo. Vish për një gjo. Mish me propozu emnin. Vish për shtash përgjithëse. E ka propozu? Po mirë, po si ka votat? Pajton me merimi çka thotë. Çe po e shpjegoj ndryshe. Ja kam kritikuar shumë qendrimin e opozitës kur e kupton që çdo herë i takon partisë më të madhe në këtë rast fituese ose shumicës me propozu emrin. Dhe e din që nuk ka alternativë tjetër dhe voton kundër ose thotë qitin e emën prefer nuk mundesh ti me imponu edhe me vendosë që është voto. Ti ki dy opsione. Po as për opozitën. Më flas për opozitën. Ti ose çdo herë je kundër, ose e voton një kryetar kovendi si pjesë të përgjegjësisë që e ki si deputet. Këtu janë dy gjëra, prandaj mua s'po pëlqen hiç se shajnë të bëllë partitë opozitare në këtë rast që janë kanë përgjegjësi lidh absolutisht, që janë lidh për emën të Albulena Xhiut ose Ndroje ose Bone. Tash problemi nuk është i lirë këtu te emri i Albulenës, problemi është as opozita si ka pastaj 62 numra, nuk i ka këtë rast as po ama janë të vendosur. Mirë, nuk mund të ka mira përgjithësia le të kësh ta kriju kuvendin. Se cilin ai që ka fituar e propozon emrin. Ta shpresoj që nesër zgjidhet kryetari i kuvendit. Do është mirë mos zgjedh. Se minimum i japim rrugë afateve kohore dhe kuptojmë ku shkojmë në zgjedhje. Sa i Ilira, a shes zgjidhje tjetër, a shes në koalicion eventualisht? Të kujna? Dikujt me dikë. Unë besoj se kur është vullneti i mirë i të gjitha partive pa dallim. Jo në parim, po ideja konkretisht a e sheh. Unë besoj se ka vend për bashkëpunim. Unë besoj se ka mu më habit fort. Si e kishe parapati më një koalicion të qëndrueshëm? Mendimi yt. Mendimi personal është natyrisht se nëse se dakordohen, shife, edhe partia konservatore e Merc, edhe partia SPD janë të dy poleve të ndryshme. Ata kanë një program. Ky program i ka 150 faqe, se nuk jam pajtu me të gjithat. Në qoftë se dy partitë e mëdha ulen bisedojnë, e bëjnë një plan program, ne të bëjnë 300 faqe, për shkak se nuk pajtohen, ka faqe më shumë. Se në qoftë se pajtohen ato, ka veç një faqe. Ata mund me bëni qeveri edhe zgjedh edhe presidentin. Po, parim, që më kthyen vetëm pak, partitë janë partitë e mëdha